Bajrami Bishi tho se shteti duhet më shumë të përkujdeset për persona me nevoja të veçanta, duke përfshirë edhe organizimin e aktiviteteve rekreative. Ai bashkë me anëtarë të tjerë të lidhjes kombëtare për persona me invaliditet trupor të Maqedonisë, Mobiliteti, ishin pjesë e aktivitetit rekreativ të mbajtur në liçenin e Treskës. Ai thotë se ky është aktiviteti mirë për ta, por me ndihma që marrin nga shteti nuk mund të kalojnë as edhe një muaj. Tarna kena minimale, nuk kena pas diçka. Të thonë një jetë normale, më thonë, kalojmë, mujtë për mujtë, mos me pas pëndihmën e dikuj tjetër, s'ka gjosa me përjetu mujtë. Kam tre antarë tjerë, dhe më thonë të familje që kam dy djeme një vajzë, ështu që ato kanë qef alipse, unë kam hindikepin, ato kanë qef me pas një jetë normale. Të ashti, me ato tarna, me normal që nuk mujtë të amrim mujtë. Iskra Doneva thekson se ky aktivitet është i mirëpritur dhe se ka nevojë që njerëzit të dalin në natyrë duke i ushmangur betonizimit të qytetit. Ndihem shumë mirë kur dalim kështu në natyrë. Çdo herë presim të dalim nga betonizmi i qytetit. Kemi disa angazhime që organizon shoqata. Mirë po, këtu ka më shumë pjesëmarrës, sepse kemi më shumë hapësirë për të lëvizur. Përgjithsisht, është mirë të dalësh në natyrë. Nga lidhja kombëtare për personat me invaliditet trupor, thonë se nuk ka mbështetje të plot institucionale. Sot në liqenin e Zer, organizuam organizimin e 5 me radhë në natyrë për personat me invaliditet trupor dhe me arsyen që të paksohet vetëdija publike, se këto persona nuk janë personat të sëmur, ose të pa aftë, por janë personat të aftë, por nuk kanë mbështetjen e plot nga institucionet. Në këtë aktivitet kanë marrë pjesë persona me nevoja të veçanta edhe nga qytetet e tjera të Maqedonisë, të cilët shoqëroheshin dhe argëtoheshin përmes disa lojrave të organizuara.